Lediana apo Efi, kush ja ka thyrë më shumë zemrën me Vlanit? Në E Diell, protagonist kryesor ka qenë Efi dhe Mevlani, dyshja kanë pasur shumë debate në program, da edhe sot në këtë rubrik zbuluam pse nuk arritën do të dilin çift nga emisioni. Mevlani tha se njëra prej arsyeve është se ishin tipa të kundër, ndërsa Efi nuk pa rezultatin. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por i pyetur se kush ja theu më shumë zemrën Lediana Prenga apo Efi, Mevlani u përgjigj se zemra e tij nuk i është thyer, por pëlqimi më të madh ka patur për Efin. Thank you.